Skandali Edi Ramës duke mos pritur ambasadore në SBA-ve Yurikim të BE-s Christian Hoffman të Britanisë Alistair King Smith. E vëndeve lider të BE-s është bërë vetëm nga Sali Berisha në shkurt 97, kur shpalli armike Amerikën dhe shpërfili ambasadorët e Europës. Çmenduria e kryeministrit të 25 viteve pas skandalit anti-amerikane anti-BE të Sali Berishës është më e turpshme dhe më e rëndë dhe do t'jetë me shumë pasoja për vendin për dy fakte. Rama i ftoi ambasadorët për takim dhe nuk u shkoi, duke i shpërfillur publikisht, madje duke u dërguar vartës të vërtetuar për lidhje me krimin trafishe pastrim parashe korrupsion. Sapo në janë hapur negociatat me Bashkimin Evropian, sa ka nisur projekti amerikan për pastrimin e politikës nga krimi, ndërsa kryeministri Rama shpërfill ambasadorët e këtyre shteteve që po e mbështesin, edhe sikur kryeministri Rama të kishte agjent zyrtare, nuk do ishte në nivel më të lartë se ato me BE-n, SBA-t dhe Mbretërinë e Bashkuar, mbasi ambasadorët përfaqësojnë krerët e shteteve. Por kryeministri Rama që shkoi e bëri thashetheme në inaugurimin e godinës së Federatës së Futbollit, nuk shkoi në takimin që u kërkoi vetë ambasadorëve në lidhje me amnistin fiskale. Nuk themi të mos shkonte te shtëpia e Federatës që e ka ndritur futbollin shqiptar, sepse atje ka plan të çojë me postë të lartë Vëlla Olsin, duke ka përdirë intrigat e lëpir për shtymën që hodhi kundër Armando Dukës nëpërmjet zdrëmësit të tij. Por në një vend të shkrehur si ky që ka nën sundim Edi Rama prej 9 vitesh, punët për integrimin dhe shpëtimin nga kriza, krimi e korrupsioni alarmant ku e ka zhytur. Nuk i zgjidha as fanella që i dhuroi Armando Duka dhe as fotografia e gallata me presidentin e FIFA-s. Akoma më i rënd bëhet ky skandal prej faktit që kryeministri Rama ftoi e priti në zyrë me Temena, trafikantët luftar Hysa e Besnik Lulej, të kartelit meksikan El Chapo dhe nuk priti në takimin që e kishte kërkuar vetë ambasadore në SBA-ve të BE-s, Londrës e vendeve të tjera influente në Europë. Me trafikantët luftar Hysa e Besnik Lulej të kartelit meksikan El Chapo, Rama bisedoi për zgjerimin e trafikut të kokainës dhe pastrimin e parave me ndërtime, investime në turizëm e bigjoz, ndërsa me ambasadorët e SBA-ve-s duhej të diskutonte për goditjen e trafikut të drogës dhe anulimin e amnistisë fiskale që lejon pastrimin e parave të zeza. Siç raportoi Die Pamfleti, Rama nuk shkoi në takim sepse e dinte që SBA-ve do ta kryqëzonin për këtë skenar mafioz që i hap rrugë pastrimit parave të krimit e korrupsionit nëpërmjet fasadës së gjoja amnisti fiskale për emigrantët. Partnerët i than jo skenarit të Edi Ramës dhe mafias shqiptare e ndërkombëtare për të pastruar miliardat në Shqipëri nëpërmjet Shqipërisë. Duke i kërkuar anullimin e projekt ligjit ndaj këtë ultimatum, nuk ja than trezarave Balla Gjaçka Ibrahimaj të dërguar prej kryeministrit Rama, por ja than Ramës me mesazhe zyrtare të bëra tashmë publike. Fakt, ditën e mërkurë që u bëri ftesën për takim ambasadorëve, kryeministri i amnistisë fiskale priti në takim në Zyrish deputetin Ën Grata Tomdoshi, rekordin e trafikut të drogës, porositës i gjopvënjeve, pengmarrjeve, vrasjeve me pagesë dhe pastrimit parave me transakcione, transferta, ndërtime kullash e kontrabandi laçësh. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.